Hey, Robert O'Reilly, how you doing? Good, sir. Nice to talk to you again. I hope everything is well. My pleasure, and a good book, sir. Bill O'Reilly and his writing partner Bill O'Reilly dhe Mark have Duggar become a vazhdojnë të jenë publishing bestsellers në phenom. New York And if you Times. didn't know that already, I nderuar ta kem Bill's përsëri në happy Fokus. to tell you. Dugard and Thotë I se are the Duggar dhe most unë jemi successful shkrimtarët më të mirë në non-fiction non-fiction authors në botë. in the world. Për mendimin tim, Trump mund të fitojë. Mund të jenë dhe gabim se gara është më shumë emocionale se sa bazuar tek mendimi racional. Përplasja është partizane dhe korporata e mediave vazhdon të mbështes haptas dhe së shumti Kamala Harrisin. Trump e ka të lehtë të kuptohet se çfarë ka bërë 4 vjet. Kamalën nuk e kupton dot askush me ato që thot. Shumë pak amerikanë kuptojnë makroekonominë, por e dinë që në kohën e presidentit Trump kishin të mbetura në xhep më shumë cash se sa në kohën e Bidenomics, si quhet plani ekonomik i Bidenit. Dihet që Kamala Harris, si zëvendës presidente, nuk ka pasur në një gjë në dorë, të gjitha vendimet janë bërë nga Biden, por fakti që ajo nuk distancohet nga ai dhe thotë që nuk do të kisha bërë asgjë ndryshe, tregon që ajo nuk është agjente e ndryshimit, siç thotë. Amerikanët mund të jenë të keq informuar, por nuk janë idiot. Kamala orvatet të shfaqet ajo që nuk është. Dhe Bill O'Reilly, ikona e konservatorizmit amerikan, të cilin do ta kem ekskluzive përsëri në një speciale për Fokus përpara zgjedhjeve, thotë se Trump po fiton. I read it. Good, I'm glad you enjoyed it. Bill O'Reilly dhe Mark Duggar vazhdojnë të jenë bestsellers në New York Times. I nderuar ta kem përsëri në Fokus. Thotë se Duggar dhe unë jemi shkrimtarët më të mirë në non-fiction në botë. Bill O'Reilly është ikona e Fox News, 16 vjet, emisioni numër 1 në Amerikë. Jam i nderuar të mësoj shumë prej tij. Gjen kohë sa herë kërkoj edhe për Fokus. Ka botuar librin e 14 bestseller. Konfrontimin me presidentin. It's a simple concept because I'm a simple man. Did the president you are reading about help or hurt the country? It's a good book, sir. Libri juaj i fundit, libri mirë. Kam lexuar 8 nga librat e juaj dhe kam mësuar shumë. Më shumë ka pëlqyer vrasja e Patton, nuk e di pse, por sikur të kishim pasur më shumë si Patton, do të kishim shpëtuar dhe ne nga komunizmi. Ju shkruani për 5 presidentët më të mirë dhe 5 më të këqij. Për mua si shqiptar, më shumë ne kemi si heronj Wilson dhe George W. Bush. Çfarë mendoni ju për Bush? In a situation beyond his control. That's number 1. Bush u kap në një situatë kontrollit të tij. Fitoi me një garë shumë të ngushtë me Al Gore dhe gjykata supreme vendosi se kush fitoi. Vetëm 9 muaj pas inaugurimit, ne u sulmuam nga xhihadistët. 11 shtatori. U shokuan të gjithë, por edhe Bush. U detyrua nga opinioni publik që të vepronte. Disa nga aksionet e tij funksionuan, disa jo. Which shocks not only the whole country, but President Bush. Stuns him. And then he's forced by public opinion and his own conscience to take action. Some of that action worked, and some of it didn't. The Iraq War, for example, worked in the initial stages. Lufta me Irakun funksionoi në fazat e para. Pastaj krijoi deficit për vende të tjera, edhe për Shqipërinë, sepse doli jashtë kontrollit. Bush kishte vëmendje të mirë. And then jihadists started to be emboldened all over the world. So it's a mixed bag with Bush. I think he was Mendoj se ishte i ndershëm. Nuk i sajoj armën të shkatrimit në Malë. Kishte fakte, por nuk i vërtetuan dot, por Bush nuk i njeh. Saddam Hussein did have that. That evidence didn't bear fruition, but he didn't lie about it. I was right in the middle of all that. Nga rënja e ekonomisë në fund, Bush nuk futet dot te kreu i presidentëve më të mirë. W cannot be put in the top tier of presidents.
Ju keni intervistuar 6 president, më kujtohet me Obama dhe Trump. Kush ka qenë prej tyre më i miri? Yep. Nuk ka më të mirë. There's no Kam best. I can't do intervistuar that. Carterin I në interviewed Jimmy Carter 1980, when he isha was reporter running i ri. for office, all right, in 1980. And Nuk kam I was a intervistuar young Reaganin, por kam reporter. intervistuar Fordin I dhe never Bushin interviewed plak. Ronald Reagan. Pastaj Bill That Clinton, was njeri shumë i disappointing. zgjuar. I interviewed Gerald Ford, who was before Carter, and Bush the elder in print interviews. Disa herë. And then Barack I Obama, segued into tjetër njeri i Bill zgjuar. Clinton, Dhe very kam smart guy. 20 intervista me Trump. Interviewed him a couple of times. Barack Obama historic interviews. Anybody can Google Obama O'Reilly and see them. Another very smart guy. And then Trump, about 20 interviews with Trump. Kam intervistuar Hillary Clinton, por Kamala Harris nuk do donte të bëjë pjesë tek reporteri juaj modest. Nuk ju përballon dot jo. Wokizmi është problem këtu, por edhe në Evropë dhe në vendet vogla si ne, Shqipëria. Është normale që George Soros bleu 200 stacione radios lokale në mes të zgjedhjeve. It's not going to matter. You Nuk ka rëndësi all fare. conservatives here in Shumica America are e very upset that gazetarëve George konservatorë janë fiksuar me has bought Sorosin për këtë 200 blerje. radio stations. Për mua jo. I'm not. Lëvizja liberale është The përpjekur dhe më liberal parë. movement tried this before in America and it bombed. Nobody listened. And there E are majta, nëse ti nuk bie dakord opinions me ata, about why. My ata ju opinion is urrejnë. they're simply not Soros mund entertaining blej enough aq or shumë much stacione too radio sa të doj, earnest por on nuk the i dëgjon left. kërkush. And Pra, if you nuk ka don't rëndësi. agree with them, they hate you. So it's not a good recipe. So Soros can buy as many stations as he wants. If nobody listens, which I think will be the case, then it doesn't matter. A është Soros aq i fuqishëm sa të kontrollojë politikat e departamentit të shtetit? Soros is a powerful Ai është i guy. fuqishëm. It's called dark Quhen paratë money. zeza. His son, Djali Alexander runs the drejton show show now se because Soros Soros është is 93 vjeç. 93 years old. Ata janë të fuqishëm sepse but they are fusin shumë powerful para në because fushatët they can politike. siphon money Gjithmonë into, mbështesin kandidatët e majtë në Political ekstrem. campaigns, Dhe big money. kështu i mboshtin Where të and tjerët me para. progressive, Dhe në very reklama far left politike candidate, kanë they shumë always stat, support them. ai Can është shumë i overwhelm fuqishëm. the other candidate with money. They buy more television advertisements. They can hire more staff. They get out the vote better. And that's Soros money going to those people. So he's a very powerful hombre, this guy. Soros jeton në New York, është një miliarder, ka bërë pasuri duke këmbyer valutat, siç të mund ta dini, është akuzuar dhe dënuar në Francë, por ai iku, ju largua burgut, është akuzuar për shkatrimin e valutës britanike. Ai jep miliona dollar që politikanët e ekstremit majt të zgjidhen në zyra të ndryshme. Për mua ai është një njeri i ndyrë, një zuzar i madh. Trump is Trump. I had dinner with him 3 weeks ago in Florida, and Trump is Trump. He's never going to change. He's obsessed with the election. But if you look at the way he ran the country for 4 years, Americans prospered under his leadership, beyond any doubt. And now we're not. But a lot of people don't trust him. They don't like his style or anything about him, particularly women. Keni qenë i pari që thatë se Biden do të tërhiqet. A e parashikon se kush do të fitojë zgjedhjet? Yeah, I think Trump will win. Mendoj se Trump do të fitojë. Është opinion, jo parashikim. Do they have Halloween Në Halloween, in Albania, by the way? Do you guys have a do të them Halloween? parashikimin. Nuk e di a ka Halloween fest në Shqipëri. Po po çdo gjë copy paste edhe ne. Pra, ditën e Halloweenve do të them On parashikimin. Halloween, I'm going to have my prediction. Now I think that Trump is going to win. But you mentioned before that. What Çfarë were përmendëm më parë, çfarë më saying the? about Folëm për before Sorosin, that? por tani duam të kjo që Trump ka një momentum në pollë. Trump is getting momentum. Okay. The polls. So Last night you gave us a new poll.
It was Trump 2 points ahead. Don't believe the polls. Dje I want thatë everybody in se Albania. dhe I një want poll është everybody 3 in pikë Albania përpara. not to believe the polls. Mos i The besoni only pollet. one that we follow I vetmi is poll që Atlas, ndjekim është Atlas ATLAS, out në of Brazil. Brazil. Sepse ne hetojmë gjithë agjencitë e polleve, And të that's gjitha këtu because paguhen nga amerikanët, we por Atlas investigate është all me these qendër në polling Brazil agencies, dhe ata and ishin they're shumë të all saktë getting përpara 4 paid vitesh. by Americans. But Atlas is in Brazil. And they were the most accurate 4 years ago. So we believe that, and they Ata have e Trump kanë out Trumpin front by 3% më 3. lart. Por nuk ka shumë rëndësi, Yeah, but pasi it doesn't janë really 8 matter shtete because it's the vetjake që do individual të përcaktojnë. 8 states, they Trump call them ka shumë swing besim se do të states, fitojë. that are going to tilt the election. But Trump is pretty confident at this point that he's going to win. Whether that bears out, no one knows. Kamala ka mbledhur më Harris has shumë para në raised nëndor. more money than Donald Trump in Harris September by a pretty significant 260 margin, milion dollar, 220 Trump million 63 for milion. the vice Nuk ka shumë president, rëndësi se të dy 63 fushatat kanë aq million shumë for dollar Mr. që të Trump. bëjnë çfarë duan. But it doesn't Harris really pra ka matter ndorë because both campaigns 460, have more Trump than 300 enough milion money to do whatever they aktualisht. want in the next 2 weeks. All right, so Harris has 400 million on hand. Trump has 300 million on hand. They can buy whatever spots they want, do whatever they want. Për të javës thatë se është tradhti kombëtare të votosh për Kamalën. Borxhi kombëtar mund të shkojë 50 trilion. A kemi rrezik se Soros do të kërkojë të shkatrojë dollarin? Right. Lëvizja progresive e majt shpenzon shuma kolosale dhe duan që ekonomia të shkojnë në kolaps, të shkatrohet dhe qeveria të marrë ekonomi. Collapse here so that the government can take it over. I don't know what the Nuk e situation di në is Tiranë, in në Shqipëri, por në Tirana, Danimark in qeveria Albania, kontrollon të gjithë but ekonominë. in Në Denmark, shumë for vende example, të Bashkimit Evropian, tregu i lirë nuk është i lirë. Qeveria të thotë se çfarë duhet të keni dhe çfarë nuk duhet keni, apo se çfarë duhet bësh ose të kundërtën. That basically the free marketplace isn't free. And the government tells people what they can and can't do, what they can and can't have. And that's what the progressive movement wants. Kjo është e And it's rrezikshme so për dangerous botë. for the world because Nëse if the US borxhi shkon economy 50 trilion, topples, if our debt kolapsi ekonomisë, ne do të bien, po pora Amerika, bini ju, bien të and if gjithë. we Ky go është rrezik. down, you go down. Everybody goes down. That's the danger. A bizarre election. All right? Janë zgjedhje Now, të don't çuditshme. believe the Mos besoni historitë about e votimeve early të voting parakohshme. tallies. States are not allowed to give that information out. It would be a violation of a federal election law. So this is just Shtetet nuk lejohen të japen informacion. Quhet shkelje e ligjit federal të zgjedhjeve. Believe those stories. Okay? Votes are being tabulated, but again, can't put them out. Spekulimi bëhet nga media e korruptuar. Finally, Zgjedhjet janë tejet the whole emocionale. election is way too emotional at this point, and we're all over Janë this. disa shtete A whole bunch of që stuff duhet in i the ndiqni hopper. shumë se So ç'po ngjet. stay close to us because you'll get the truth here no matter what it is. In Albania, former communists have the new name Në socialist. Shqipëri është komunistët janë pushtet, kanë emër të ri socialist, por departamenti amerikan i shtetit i mbështet haptas. Nuk e kuptoi, sepse ne mbas 90-s shpresuam se Amerika do të mbështeste konservatorët, tradicionalistët, por nuk ndodhi Well, kurrë. you know, look, Administrata Biden administration was ishte extremely liberal liberal, ekstrem. and Kamala Kamala would be do të even jetë more edhe më shumë liberal, so ekstrem. that's what you can Por expect. po u kthye But if Trump, Trump çdo gjë gets ndryshon. back in, then everything changes. Because Trump will take a more traditional Se do conservative shikojmë me view. qëndrim më He's shumë buddies konservator with, dhe what's his name in tradicionalist, Hungary, ai kanë miq with the atë Polish djalin në Ungari, president. Poloni, You know, Trump's in dhe there. do të jetë i And I zoti think që të Trump, bëjë një marrëveshje me I Ukrainë. think he would be able to broker some kind of deal in Ukraine, which would really help everybody in Europe. Harris not going to be able to do Po, that. amerikanët nuk kanë shumë Americans vëmendje don't pay a për lot of attention lajmet to e huaja. foreign news. They should, but they don't. Unë kam dëgjuar në programin tuaj se ajo është komuniste, marksiste. Nuk mendoj se ajo e ka idenë rreth Marksit. Socialiste po, si Bernie Sanders. Por se nëse shikon në për universitete, këtu ka shumë wokizëm. Sigurisht, 78% të profesorëve në për universitete do të votojnë për Harris. 78% of all the
this according to a poll that came out today. 78% of college professors in America are going to vote for Harris. I mean, that's overwhelming. And what you have now is this movement to go into the progressive precincts. If cheating is Ka probleme, ka mashtrime në zgjedhje. Nëse mashtrimet zbulojnë, duhet gjesh fakte. There has been cheating in every single presidential election. Ka pasur vjedhje në çdo zgjedhje presidenciale, qysh prej Adams dhe Jefferson në Washingtonin jo, sepse ai nuk pati zgjedhje, u emërua. Problemi është se sa e madhe është vjedhja, mashtrimi. The next one, Adams, Jefferson, till now, every election it was cheating. It's just a matter of how big it is. And Europe Europa është shumica e madhe, progresive, por po kthen pak djathtas ndikuar nga migracioni, se në shumë vende po dyngen nga lindja mesme dhe Afrika. Some countries are overrun now with people from the Middle East and North Africa, and the Europianët që jetojnë prej kohësh atje po bëjnë evrik. Kjo nuk po ndodhe ende në Amerikë. Jetojmë në një botë kur Kina, Amerika, Rusia janë tre lojtarë të mëdhenj. But all these things are very complicated and intertwined. I mean, we live in a world where, you know, China, USA, Russia, these are the three big players now. Something's going to have to happen to Iran. Diçka duhet ndodh me Iranin, ta mbajnë në kontroll. Por nuk mendoj se Harris ka ndonjë ide fare për politikën e jashtme, as pak. Foreign policy at all. I've never seen her address it in any kind of cogent way. Problemi me Ukrainën ju pash unë në intervistë me GD Vance tek programi juaj. Ai ishte sakt. Ta lëmë Europën të merret me Ukrainën dhe Amerika të kontrollojë Kinën. Nuk jam ekspert i dinamikës atje, por e di se Trump ka një lloj lidhje me Putin. But I know that Trump has some kind of relationship with Putin that nobody can figure out. Të dy mund ta ndalin luftën. Mund të thonë, "Okay, do të kemi zgjedhje në Ukrainën lindore." Fighting and then say, "Okay, we'll have elections in the eastern part of Ukraine and find out where these people want to live," that kind of thing. That's what I assume will happen. Could be wrong, absolutely. Mund ta kem dhe gabim. Shpon gjetë me kufirin një gorë, është kaos. Harris nuk do të bëjë asgjë të ndajë. Ndaja jo do të mbas. That's why I think she's going to lose. Okay? Non-citizens voting a big problem. Kufiri krijon probleme dhe të votimi i nënshtetësve jo amerikanë, ilegal. Nuk besoj se ende është problemi i madh, por shtetet janë në trysni të madhe. Por ama në Kaliforni ata mbyllin sy dhe lejojnë të votosh dhe pa qenë në shtetës amerikanë. Kjo është kundër ligjit federal. Nëse je në shtetës i huaj, voton dhe të kampin, nën Trump, ti do të bëhesh me Bidenin jo. And they get you under Trump, you'll be out of here. Është një lloj shumice që nuk janë alogjik, që nuk e urrejnë Trump, dhe dinë se nuk do të ndaloj kjo që po ngjet në kufirin një gorë. 14 milion njerëz. Ne nuk e dim ku janë, kush janë, çfarë bëjnë. Nëse fiton Harris, do të kemi edhe 20 milion tjerë për 3 vjet. Po vetëm 1% e tyre të jenë kriminal. Po është e mundur të deportohen si çdo Trump. Nuk është. Nëse Trump dëgjon mua, çdo emigrant i paligjshëm duhet të regjistrohet, të shkojë te zyrat e postës, një pyetësor për të dërguar informacion tek qeveria federale. To send information to the federal government, there would be a questionnaire that they would fill out. Te Homeland Security. Ta din kush janë, ku janë, ç'u bëjnë. Dhe do të kenë, le të themi, 3 muaj kohë ta bëjnë. Nëse nuk e bëni, dhe ju kapin, ju deportohen në çast. Në një paraburgim, pastaj fluturim nga vendi nga erdhët. You'd be immediately deported. You'd be put into a detention center. Okay? Kjo bëhet. Then you'd be shipped por back to nëse whatever ti country dëbon you came masivisht, from. ndan fëmijët nga familjet, pastaj ata hyn prapë, kjo jo. Ata duan që të bëhen në shtetet ligjshëm. Ndaj qeveria duhet të bashkëpunojë me ata. But my program is good for everybody, because if the undocumented person wants to eventually become an American citizen,
the government's going to have to cooperate with that. So you're going to have to cooperate with the government. You see what I mean where I'm going here, Robert? You get a nice idea about the tariffs. Ju keni një ide tjetër të mirë për tarifat për çmimet e naftës, treja për të paguar borxhin kombëtar. Trump can do it. Trump e bën. Kamala no. Kamala jo. Trump could do it, Kamala won't. Kamala jo. Simple as that. Ka shumë urrëtie këtu. Demokratë republikanë, se di pse. Absolutisht. Po ju nuk keni urrëtie në But you vendin have that in tuaj? your country. We have that in every country. You know that. People believe what want to believe. Njerëzit duan të besojnë atë që duan të besojnë. Po, njerëzit gjyten emocionalisht dhe lënë emocionet që t'i drejtojnë. Ka shumë urrëtie. Unë kam shumë miq liberal, por unë jam tradicionalist I pavarur, nuk jam republikan. Nuk urrej për këtë. Veçse nëse sulmojmë, plagosin tjerët, nëse je kriminal, unë do të jem kundër te, do të çojmë. Nëse ke një opinion, ne në Amerikë nderojmë opinion. That's what we're in business to do here in America, honor opinions. Ju kam parë në shumë kanale televizive për turin e librit të ri, ju pashte CNN, por ju të CBS. Ju keni qenë të paktën 2 herë në 60 Minutes. CBS shut me out 100%. CBS me njëroj 100%. Është vend tjetër sot. Unë kam punuar dikur për CBS. And then as you rightly pointed out, I was on 60 Minutes twice. I had a good relationship with Mike Wallace and Don Hewitt, who ran the show. Kam qenë 2 herë But now në it's 60 totally Minutes. different people. Kam pasur lidhje mjaft mirë me Mike Wallace. Very woke, Sot very janë politically ideologjik, correct. shumë woke, shumë politik. Because I stand for Nuk the më duan opposite of mua, that. se unë qëndroj në të kundërtën e tyre. I think we should have a free exchange of ideas on all Duhet networks, kemi right? këmbim të lirë idesh. Ju shikoj shpesh tek New Nation, tek Como. Gjithkund ju nderuan vetëm tek PBS, tek kanali publik, Tinzar. Ishte fajim. Yeah, and that was my fault because I know what they are over there. They're Di se çfarë malli janë ato të televizionit publik, njerëz jo të I was ndershëm. dumb to even bother with Ishte them. humbja tyre, jo juaja. Nuk dua t'ja di për ata. Well, I don't care about them. They shouldn't be getting a dime of taxpayer money, and we're going to go on that Por ata nuk do të campaign. marrin asnjë qindar nga paratë taksave We shouldn't tona. be Po paying for fitoi Trump, PBS. It's not an honest operation. ne nuk duhet paguajmë më për PBS kanalin publik. Is what? Një operacion jo I ndershëm. Nobody Askush nuk e shikon. Nobody, Po. nobody Më watches. shumë e shikojnë sot mua. More people watch me, Robert, now than when I was at Fox News. I know. It's because of YouTube. Se sa më shikonin tek This is Fox interesting. News. So, A nuk është interesant. Go.com, which is where I live, we can't get into most Nga European YouTube. countries because you got to pay. Faqja ime nuk lejohet në shumë vende evropiane, sepse ju duhet paguani një tarifë shumë të madhe në Londër, Paris, nga mundësia e hedhjes në gjyq ndaj programit tim ose opinionit tim, dhe qeveria duhet paguaj. Ata na bllokuan, por me segmente YouTube jemi kudo. Want us to be able to pay for that lawsuit. Well, nobody's going to do that. We're not going to do that. Crazy. So they blocked us, but now YouTube, we break down our segments and they can't block that. So everybody in the world is watching me now, and we're far better off now than we were at Fox News. Isn't that interesting? But that's great because last year Ju thash se vjet në Shqipëri nuk e shikoja dot programin, në Austri po. Në Francë jo. Pra ka disa vende që nuk I duan. Don't like you, you know. Austria. Po, e di kemi kanalin There are YouTube. some countries, but if you go to, we have a YouTube channel, okay? Kamala është e gjitha me skript. Trump është Trump. Kamala is all scripted. She doesn't say 2 or 3 sentences. Trump is Trump. Çfarë mendoni? Ai do të vi Yeah. He has to have të bëjë një ralli të madhe në Madison Square Garden. Do të dojë të duket fitues, triumfator. Does he want to show that he's a winner? Why No, it's look. Trump e bën për Trump's got marrë. a Ata e cult dashurojnë. following, MAGA, Si make shkojnë America për great shembull me again, they Taylor love Swift. them. Kamala nuk ka It's këtë like se Taylor Swift. askush se do se dashuron. She got a following. Ata vetëm and kanë një Trump lloj got a urrëtie për following. Trumpin Kamala didn't have dhe that. do të votojnë për Kamala. Well, that's all. Her votes are we hate Trump. Nuk ka këtë lloj We tifozësh hate ajo. him. Por mund So we're gonna fitoj. vote for her. She doesn't Mund fitoj have sepse Trump është that big a bombastik. following. But she could win because Trump is so bombastic. Although I'm going to vote for Trump because I think he was a good president the first time around. I don't think he would change very Unë much this personalisht do time votoj për around. Trump se I ishte don't presidenti know, më I but I mirë don't herën e think so. parë. Dhe nuk do ndryshoj. I vote for Trump. Edhe unë votoj për Trump, I mirë gjithashtu. Right. It's a Por
është diçka njerëzit në Shqipëri nuk e kuptojnë dot se si këtu në Amerikë në 13 shtete ti voton pa kartë identiteti. Pse kuptojnë? Ju në Shqipëri do ta kuptoni këtë se prej 50 vitesh keni qenë një sistem totalitar. Well, you guys in Albania know that better than anybody else. I mean, my God, Ne nuk do të shkojmë të bëhemi ashtu si ju në atë pikë, sepse kemi mbrojtje nga kushtetuta. Totalitarianism, communist socialism. So you know what the damage is there. We're never going to get to that point because we have protections in our Constitution, but Por that's aty where në lloj Bernie socializmi Sanders duhet and ta çojmë Kamala këtë Harris Sanders, and Cortez dhe Harris. Cortez and all these people want to take the country. It's dangerous. A mendoni ju se republikanët do të marrin senatin sepse kanë shans më të mirë Montana në Virginia? Kaq mjafton. West Virginia. It looks like the Senate will go Republican, and it'll block Harris if she wins. But you can still write a bunch of executive orders, all of which will be challenged immediately in federal courts. So, if Harris wins and both houses of Congress are Republican, which is absolutely possible and probably a good bet right now, then Harris is going to be sitting there with a lot less power than Biden had. Disa ish këshilltar Trumpit, përfshi ambasadorin Bolton që kam shpesh në emision, thonë se Trump do të ikë nga NATO. He's not leaving NATO. Nuk do të ikë nga NATO. Është propaganda. Unë e njoha për 33 vite. Nuk e bën këtë. Ai do që vendet e NATO-s paguajnë më shumë. He wants the NATO countries to pay up. And some of them don't. Po fitoj Trump, vendet e NATO-s kanë për të paguar më shumë. Sepse nuk duan të rinë në mëshirën e Putinit. They don't want to be at Putin's mercy. So I'm not really worried about that at all. Herën e fundit ju mbaj mend History Tour me Trump. Përse nuk e keni ftuar në emision? Ka kohë. E keni ftuar apo jo? Po bëjmë diçka, s'po ta them, prit. Po ti e di, unë jam djarëjekër i ashpër. We are working on something. I can't tell you what it is. And I hope it comes through. But, you know, I'm a tough guy. I know. Politicians, but we're working on it, and by next week we'll have some definition on it. You see what's happening with Fox News. It's not like Bill O'Reilly. E shikoj çfarë ndjet me Fox News, nuk është në kohën e Bill O'Reilly të madh. They got talent, though. I mean, Të zhvon ndryshe, ata bëjnë atë që të bëjnë, ne bëjmë tonë. Unë drejtoj sot organizatën time të lajmeve më e suksesshme në botë, si organizatë lajme. News organization in the world. Yeah, we're happy here. And I got to tell you, Robert, you're very informed. I really like speaking with you. I want to say hello to everybody in Albania. I've been to Corfu. Kam qenë Corfus. Nuk kam kaluar aty tek ju. I'm going. Next year, I be your guide because Albania. O'Reilly vitin tjetër do të jem unë guida juaj sepse Shqipëria ka ndryshuar mrekullisht. I'm going to take you up on that, Robert. We're going to come in and you're going to show us around. So that'll be a lot of fun. So thank you for having me on. Thank you for reading the book, Confronting the Presidents, and we'll talk again soon, I hope. Thank you, sir. It was a pleasure. I'm honored. Cheers. Summing up, and I've said this before, and I don't want to be repetitive. If Trump would just moderate his rhetoric a little, he'd win by 10 points. Because Nikki Haley would beat Biden by a lot more than Trump would beat Biden. You know, Robert, it's very nice of you to put me on. I want to say hello to all of your viewers all over. I like talking to people from other countries and bring a perspective that I think is honest to them. So, you know, we'll do it again when it gets closer to the end of the year, I hope. And thanks for having me in.